Njerëzit e presin tre llojesh. Disa me shumë kënaqësi, si një musafir edhe një mik I cili fal Zotit po vjen prapë. Se është një mik edhe një musafir që ndoshta një pjesë jo e vogël e njerëzve e shtyr edhe prej Covidit, nuk e patën shansin. Të jetojnë dhe këtë vit dhe t'i afrojnë këtij mujt madhnushëm të Ramazanit. Pra ato që janë të formuar dhe kanë kaluar klasën e parë islame, burra apo gra, meshkuj apo femra, të mdhenjë mosh apo të ri, që janë formuar me edukat dhe me dituri islame, thojnë faleminderit I madh I Zot që më afrove në Ramazan dhe faleminderit shumë qofse më bën ta jetoj. Edhe ta agjiroj, edhe të përfitoj nga mirësitë që I ka mujë madhnushëm I Ramazan. Është një grup I dytë, I cili për një apo për shumë arsye nuk është I thelluar dhe ta ketë qartë çdo thot muaj Ramazan. Nuk e shikon atë si një bonus I madh hyjnor dhe I dhurat, siç din dhuroi I madhi Zot që ka dhënë gjitha dhuratat për njeriu, po thot siklet I madh, barre madhe po vjen, do ta agjëroj, po kam punë, do mundohem, po si do rri pa ushqim. Dhe vjen dhe I mallkuar I shejtan I bën vezvese dhe nuk e pret me shumë kënaqësi. Por fal Zotit do agjëroj. Dhe grupi I tretë, hasha lillah, është grupi I cili nuk ka asnjë lloj interesi për Ramazanin. Ajo pastaj kur nuk kanë interes, është obligimi joni sa të kemi mundësi t'ia dërgojmë informacionin që ato të kenë interes për Ramazanin.